אליף בצצה, ג'יפ החדל ורוזה, סין שין סון נורד, דו, אין חיים פרוב כפלה, מימנון הוואוי. אליף בצצה, ג'יפ החדל. אסלאמו עליכום ורחמתullahi וברכתו. Me lejtë zotë në vazhdim, do të përmenim diçka në lidhje me një shkronje të re. Ajo shkronja jë. Emri i saj është Jaun. Jaun. Ju kujtohet që prej shkronje së por, që prej elifit kemi përmenë se gjithë se cila shkronje i ka nga 4 në 4 forma, varësisht prej pozitës së saj ku gjendet ajo në fjalë. Prandaj kemi thënë forma e parë është e vetme. E dyta e fillimit, shumë bukur. Domthon kur shkronja ndodhet në fillim të fjalës këtu, ndërsa këtu kur ndodhet e vetme. E mesit ashtu dhe e katërta, forma e fundit. Në mëndën, kur shkronja nuk e lidhet nga asë njëra anë dhe qëndrën e vetme në pozitën e soj, atëherë shkronja jë ka këtë formë. A shkronjë shumë e bukur, i përngjom pak shkronjës së në gjuhën shqipe në të shkruar, por se do më thonë dalën prej saj, zakonisht i ka dhe dy pika poshtë. Shkronja jë e fillimit dalën të rësisht në të shkruar nga shkronja jë e vetme që e patëm më parë, dhe shkruat kësisoj. Jemi të kjartë? Po. Shkronja jë e mesit lidhet nga dy anët, edhe nga ona e djath, edhe nga ona e majt, dhe dalën të rësisht, faktikisht, prej shkronjes jë të vetme dhe prej shkronjes jë të fillimit. Dhe shkronja jë e fundit ngjan me shkronjen jë të vetme, përveç se ka një vizë lidhëse nga ona e djath e saj, faktikisht, ku lidhet me shkronjat e tjera. Ka ana e djathtë, ndërsa mbaron këtu, dhe nga ana saj e majt nuk lejon lidhjen me këtë rast, sepse është e fundit. Dhe kështu do të thonë na vije e fundit në fjalë. Shkronja jë, varësisht se cila na ndodhet pe sona, kur ka fetha, shofim qoftë e vetme, qoftë e fillimit, qoftë e mesit, qoftë edhe e fundit. Kur ka fetha, lexohet je. Kur ka kesra, pa marë parasysh, cila form e saj na vije, ajo duhet lexuar, si duhet lexuar kur ka kesra? Je. Ha? Jë. Shkronja jë, kur ka kesra, do të lexuar jë. Jë, bukur shumë. Ndërsa shkronja jë, kur ka dhamme, pa marë parasysh në cilën pozit ajo ndodhet, e vetme, e fillimit, apo e mesit, ose edhe fundit fare, ajo do të lexuar ju. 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 Bukur shumë. Çfarë kemi thënë? Detyrimisht shkurt. Ha? Detyrimisht. Fetha, kesra, dhamme, duhet lexuar gjatë apo? Shkurt. Në asnjë mënyrë nuk lejohet lexohet gjatë. Edhe një herë. Kur shkronja jë ka vokalin fetha, pa marë parasysh pozitën e saj
në fjalë ku ndodhet asht e vetme, asht e fillimit, asht e mesit, apo e fundit, ajo duhet lexuar je. Kur ajo ka kesra, pa marë parasysh në cilën formë të saj, duhet lexuar ji. Dhe kur ajo ka damme, duhet lexuar ju. Detyrimisht kemi thënë shkurt. Në asnjë mënyrë nuk lejohet të themi je, ji, ju, ose derisa të gjej shkronjën para saj, se si lexohet të zgjati këto. Je, ji, jo. Je. Apo ji, apo ju. Tash, shofim se si na vije shkronja je me tenvin. Shkronja je e vetme mundet me orë me tenvin, po. Mundet me orë me tenvin, po e zonë kësisoje. Edhe pse në të shkruar, po. Mundet me orë. Por se ajo që ka na vije, është kjo. Me tenvinin en, in, edhe on. E shofim, je e fillimit, tenvinin en. Jo kujtohet me qëfar shoqërohej tenvini en? Ajo shoqërohej me elif. Me elif, gjithhera. Edhe shkojmë kësisoj. Ndon, e lidhe me elifin e fundit me këtë rast. Jen. Në regull. Ose mundot me qenë, po e zëm, jeja e mesit. Shkronja jë. Ka ona djetë ka qenë lidhën me një shkronjë tjetër, ndërsa i japim vokalin, fani, tenvinin, en, me këtë rast e bojmë jen këtë formë. Në regull. Vazhdojmë shkronja jë. Me tenvinin, in, bëhet këtë formë. Shkronja jë, tash. E fillimit nuk mundet me marë tenvinin in. Për arsye se, tenvini, kemi thënë, tenvini nuk vjen asnjëherë në fillim të fjalës e as në fund të fjalës. Në kuptoni? Po, në regull. Atëherë, pse këtu pra erë tenvini en, jëja e fillimit? Ndërsa këtu nuk po vika, tenvini in, jën e fillimit? Për arsye se këtu, lidhej me elif. Ndërsa këtu, nëse fillon fjala, prej këtu nuk lejohet të ketë, nuk lejohet të ketë tenvin. Po, gjithashtu do më thonë, jëja e fundit po, kemi haru dhe jënë e fundit me këta rast, po zonë jënë, po detyrimisht, na vjen edhe elife dhe këthen jetë të mesit këto. Përdallën prej tenvinit in. Nuk vjen, do më thonë, jeja e mesit nuk mundot me orën me tenvinin in. Për arsysis, s'ka mundësi më lidh me elif ose me diçka tjetër. Nuk pranën. Shkronja jë. E vetme, me tenvinin un, bot kësisoj jën, ose shkronja jë e fundit. Vjen me tenvinin un. Jena të kjartë? Ka në e paqartësi. Në qëto që ka o tha këtu? Edhe njerë, tenvini nuk vjen, nuk vjen. Tenvini, asë njerë nuk vjen, në fillim, e asë në mes të fjales, apo? Është qërë që duhet të arruajmë në kujtesën tonë, që mësë mëna u pështjel, e mësë mëna u përzi ledzimi. Kemi të kjarë dhere këtu? Po. Tenvini me en, dhe më dhënë që na vije elifi, duhe ledzuar gjata, po? Jen. Jo. Ka qenë ashtu? Jo. Jo, nësë një rast, asë vokalet e shkurta, e asë tenvinat, nuk gudzojmë të zgjasim, por detyrimisht duhet të ledzojmë ato shkurt. Bukur shumë. Kur na vjen shkronja jë, po e zëm me sukun. Sukun i thëm, nuk vjen në fillim, nuk vjen në fillim të fjales, po para sona duhet të vi diçka e cila e lidha të, dhe me këtë rast duhet të ledzuar ej, apo? Ej apo e jë? Ej. Pse?
Sepse nuk duhet të shtohet A-ja. Nuk guxojmë ta shtojmë tingullin A aty ku ko sukon. Si duhet ta lexojmë listën në këtë rast? Duhet të lexuar D-je. D-je. Për arsye se ka vokalin fetha. Ndërsa aty ku ko sukon nuk duhet të lexojmë. Mirë. Si duhet ta lexojmë në këtë rast shkronjën J, kur ajo ndodhet në fillim të saj, mu, sikur kjo formë, e vokalizuar me fetha, pikërisht sikur kjo, dhe pasoj, pason shkronja J e mesit, e cila ka, qa ka, sukun, dhe përfundon me elifin e fundit i cili ka fetha. Kush mundet me lexu këtë fjalë, Jules? Edhe pse nuk ka ndonjë domethënie kjo fjalë, po neve po na intereson se si duhet lexojmë atë. Hajde Elis. Kjo fjalë lexohet jej e. Jej e. Bukur. Nëse nuk keni diçka të paqartë, atëherë vazhdojmë në të lexuar. A keni të qartë? Po. Amar, të lutem, mundesh me fillu? Ue, je. Bukur, shumë. Ue, ju. Bukur. Ue, ji. Ji, ui. Bukur. Ui, ji. Shumë bukur, ui, ji. Minire, mund është rreshtin e dy të lutëm? Ji, u. U, je. U, ji, ju, u. U, je, je. Edhe njërë të fundit? Ue, je, je. Buko shumë. Lis? E, je, ue. Ue, je, ju. Buko? Ue, je, je. Buko? Ui, je, je. Buko? Ui, je, ju. Shumë buko. Nida? Mu, je, je. Bu, je, ju. Bu, je, je. Ue, je, e. Je, i, je. Buko shumë. Gazim? Yi, yi, we. Bukur. Yi, wi, u. Yi, yu, yu. Yu, yu, we. Bukur. Albana? Yu, u, i. Yu, u, u. Ye, e, ye. Ye, e, yi. Ye, i, yu. Shum bukur. Gazim? Ey, ye. Makada, lutum? Dey. Vej, ja, raj. Bukur, Albana? Jer, zej. Bukur. Jez. Shumë bukur. Vej. Ashtu? Jev. Shumë bukur. Jej. Bukur shumë, Albana. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjen jë. Prej fillimit e kemi përmend që nëse dëshironi të keni sukses në shtëpitë tuaja ta mësoni Kur'anin e ndershëm, atëherë na përcillni çfarë po veprojmë këtu, t'i shënoni edhe ju tek shtëpitë tuaja. Ju presim në emisione tjera me shkronjat e tjera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.